të abuzimet në fillim, zoj piku. Tek abuzimet për sëri. Si mundet të shmangen abuzimet? Atere, kam thënë shpesh, Shqipëria akoma nuk ka një sistem informacioni tregu. Market Information System, akoma ne nuk e kemë, të gjithë vendet e rajonit e kanë. Të gjithë vendet kandidatë... Si do në ndimonte kjo? Okej, si do në ndimonte? Dhe kjo do të shmangte, totalisht do shmangte abuzusin midis halkave të zinxhirit të vlerës. Pra nga prodhuesi, te grumbulluesi, te tregtari. Kush abuzon sot, zoti Pilku? Urdhro? Kush abuzon sot? Sot, ajo që ne shikojmë të paktën nga vrojtimet që bëjmë, pjesa fundore është gjithmonë është abuzuse. Kur thoni fundor, tregtarët... Pa tjetër, tregtarët. E fundit, do me thënë, një shumica tregtarët e pakicës. Po kërës, edhe, po gjithashtu edhe grumbulluesit, shpesher, shpesh. Shiko, ka një shifrë që është jashtë zakonisht, do me thënë se. Nëse sot Gjermania importon domate me një mesatare vjetore 1.05 euro, Shqipëria mesataren e eksportit e ka 55 cent. Pra ne shesim lirë. Shesim lirë sepse ne nuk i kemi të koordinuara... Po, ne shesim lirë, por ama ushqemi shtrejt.